për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë. Kjo është Rozeta Dobi, pastruese që fshiu qindra mijëra euro në vila luksoze ku punonte. Personi që shihni në foto është Rozeta Dobi, e cila së bashku me djalin e saj Javier Dobi janë autor të disa vjedhjeve. Rozeta Dobi dhe djali i saj Javier Dobi u vënë në pranga pas denoncimeve nga disa prej pronarëve të apartamenteve ku ajo kishte punuar si sanitare dhe kishte vjedhur shumë të mëdha parash. Dje policia i sekuestroi 120.000 euro, ndërsa sot gjatë kontrollit në banesën e sanitares u gjetën edhe 400.000 euro të fshehura në të dubi aspirimit. Rozeta Dobi dhe Javieri kishin ndërtuar një skenë të mirëfillë dhe grabisnin në vila, ku 49-vjeçaria punonte si sanitare. Personat në fjalë shfrytëzonin rastin kur pronarët ishin jashtë vendit për të vidhur banesa dhe ato i bënin të dukeshin si grabitje, ndërsa në banesa futej përmes çelësit që kishte kopjuar. Gruaja vidhte para dhe sende me vlerë, ndërsa djali e priste jashtë me makinë për të larguar sa më shpejt nga vendi ku kryenin grabitjen. Ka qenë ish zyrtarja e kryeministris Alda Klosi që denoncoi se në shtëpi ishin vjedhur mijëra euro. Sanitarja dhe djali në shtëpinë e saj dyshohet se kanë vjedhur 120.000 euro, ndërsa në total në banesën e autorëve janë gjetur 530.000 euro, nga të cilat 120.000 euro ditën e djeshme, 402.000 euro dhe 8.000 dollar sot, si dhe tre makina që përdoreshin nga djali i saj. Për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë.